Dhe tani do të ndjekim një insert që na tregon destinacionet më të mira për të kaluar pushimet. E shojmë. Të shkosh me pushime është gjithnjë një kënaqësi. E nëse arrin të gjesh një përputhshmëri midis asaj që ti je dhe asaj çka të ofron vendi ku do të shkosh të pushosh, atëherë ato mund të ishin pushime të paharrueshme. Ndaj, nëse na thua se me kë do të shkosh me pushime këtë verë, ju themi se ku ti kaloni pushimet së bashku. Ja ku jemi këtu miq të dashur me Feriol Dozunin, ai është një specialist turizmi. Feriol, përshëndetje, falenderoj që ke pranuar ftesën tonë sot. Faleminderit ju. Ti besoj edhe vetë ke udhëtuar shumë. Kështu që nga eksperiencat e tua personale, besoj ke shumë për të ndarë me teleshikuesin apo jo? Po, patjetër. Në këto vite që jam në fushën e turizmit, më ka rastisur shpesh që të udhëtoj si për qëllime profesionale, ashtu dhe për qëllime personale. Të udhëtosh është një gjë e bukur, është mënyrë jetese në fund të fundit. Ne në Shqipëri tashmë kemi filluar që ta jetojmë turizmin ashtu siç duhet. Cilat janë destinacionet më të preferuara të shqiptarëve për pushime këto kohë të fundit? Vitet e fundit, praktikisht këtë vit, ne përshikojmë një trend shumë të fuqishëm televizjeve në vendet disi më egzotike për ne shqiptarët, si që janë vëndet skandinave, por edhe vëndet shumë të nxehta, si Spanja dhe Portugalia. Nga vëndet si Italia veriore, edhe shkojmë më pas në komplet bregdetin francez, dhe ato tradicionale si që është Turqia, apo bregdeti, komplet bregdeti i Greqisë. Të gjithë kur udhtojmë, besoj se udhtojmë të shoqëruar përgjithsisht. Rallë herë ndodhë që të udhtojmë vetëm, paktën kur shkojmë me pushime. Kemi udhtime me miq, udhtime me kolegë, udhtime me familjarë. Cilat janë disa nga vendet që ju sugjeron atyre që mund të kenë një shoqëri relativisht të re? Moshat e reja, kryesisht preferojnë vendet ku ka rrugtim. Më të madhë të tipit Ibiza dhe disi më pak ku bëhet fjalë për arkeologji dhe arkitekturë. Ne kemi pasur grupe të cilat kanë kërkuar, grupe shoqërie të cilat kanë kërkuar një kombinim mes historisë, arkeologjisë, por edhe jetës së natës. Siç mund të vizitohet Viena, ku është një nga bazat më të bukura të historisë, të arkeologjisë, të arkitekturës, po dhe jeta e natës, po edhe evente të tipit të operas apo koncerte që vinë këngëtar apo grupe këngëtarësh nga jashtë. Kemi gjithashtu Romën, që kombinon, ka pak a shumë të njëjtin kombinim, po që është akoma më aksesueshme për ne. Por kemi Budapestin sot, që ofron nga të gjitha. Kemi edhe vende rreth e qark Budapestit, se Budapesti vërtet është epiqendra, por ka dhe zona që janë rreth e qark Budapestit që ofron një relax total për këtë, por mosha e re kryesisht preferon një kombinim mes vizitave ditore dhe atyre darkave me pub dhe klube dhe muzikë me zë të lartë. Për sa i përket familjes, çfarë na këshillon, ku duhet shkojnë ose ku mund shkojë një familje për të pasur pushimet ideale? Kjo ka të bëj shumë edhe me tipologjinë e familjes. Në qofë se është një familje me fëmijë të vegjel, pushimet e verës kryesisht i sugjerojmë në Turqi. Në rezorte, ku ofrohet gjithçka, si për të rriturit, ashtu dhe për fëmijët. Kanë animator, kanë edukator, ti themi, kanë persona që kujdesen posaçërisht për fëmijët të moshave të ndryshme. Është një relax familjar maksimal, duke qenë se ofrohen brenda një rezorti të kësaj natyre, ofrohen pishina për gjitha moshat, ofrohen aktivitete për gjitha moshat, ofrohen normalisht edhe restoranti që është brenda apo restorantet që janë brenda ofrojnë ushqim për të gjitha për të gjithë tipologjinë e turistëve që mund të jenë në rezort. Pastaj ekzistojnë të tilla rezorte disi më të vogla dhe jo kaq komplekse sa që ka Turqia edhe në Greqi. Zonat përreth nesh, Korfuzi
zonat përreth Selanikut kanë filluar që të ofrojnë edhe ata këtë lloj turizmi dhe këtë lloj përkujdesje ndaj fëmijëve, sepse familja të rriturit e një familje nëse nuk kanë fëmijë të siguruar do jenë gjithkohë të shqetësuar. Për sa i përket atyre që kanë fëmijë të rritur. Për pjesën e familjeve që vinë me fëmijë adoleshent, po Turqia mbetet një vend shumë ideal, sepse ashtu. Çfarë ofron për adoleshentët Turqia? Ka aktivitete sportive, shumë. Resortet krijojnë aktivitete sportive, futboll, basketbol, ping-pong, bilardo, pra aktivitete si indoor ashtu dhe outdoor, pra të gjitha formave. Kanë klube letërsie shumë nga resortet e mëdha. Klube letërsie vërtet në gjuhë të huaj, pra anglisht, gjermanisht apo frëngjisht në varësi të asaj që ofron resorti, por e kanë një aktivitet të kësaj natyre. Kanë normalisht fëmijët, adoleshentët duan shoqërinë e njëri tjetrit. Ka resorte që janë të dedikuar për familjet me adoleshentë. Dhe në këtë lloj mënyre adoleshentët fillojnë edhe të krijojnë njohje me njëri tjetrin, qoftë nga Shqipëria, qoftë nga vende të tjera të botës, sepse një resort mund të ketë edhe 500 dhoma. Kështu që i ka mundësitë për të njohur dhe janë krijuar këto të ashtu quajtura si resorte relaksimi totalisht për adoleshentë, pavarësisht se shkojnë me prindrit nga mbrapa. Po për sa i përket pushimeve në çift, ne kemi ngelur tek muaji i mjaltit, por sigurisht para se të shkojmë tek muaji i mjaltit, kemi edhe pushime të tjera që çifti bën edhe në fejes ose edhe kur janë të dashuruar. Shpeshherë mund të ndodhi edhe që të bëjnë pushime për të njohur njëri tjetrin, duke njohur edhe vendet apo jo, kështu që kur janë të sapo lidhur. Ka ngelur kjo puna e muajit të mjaltit disi, pavarësisht se asnjë nuk bëhet një muaj, por në kohët e fundit kanë filluar çiftet edhe në Shqipëri që të udhëtojnë pak më shumë me njëri tjetrin. Kryesisht preferohen vendet siç është Venecia, Verona, Firenze, Roma, Milano, ku kombinohet shumë historia me shoppingun dhe me lëvizjet. Besoj edhe pak janë edhe pak vende më romantike apo jo? Sidomos 2-3 të parat janë vende të dedikuara romanticizmit dhe dashurisë së çifteve dhe çiftet e reja e preferojnë shumë. Por nuk duhen lënë pas edhe çiftet senior, pra që janë mosha e tretë që tashmë i kanë mbyllur marrëdhëniet e të rriturit të fëmijëve, nipër mbesa dhe janë më të lirshëm që bëjnë pak a shumë të njëjtën lëvizje, jo për të njohur, por më shumë për të forcuar marrëdhënien e tyre. Një trend i ri që kemi kapur ne në Shqipëri, së fundmi janë edhe dasmat jashtë Shqipërisë. Vërtet? Bëjnë edhe dasma jashtë? Dasma shumë intime, shumë personale, ku çifti bashkë me një grup shoqëror dhe rreth i ngushtë i familjes mund të udhëtojë jashtë Shqipërisë për të bërë dasmë. Kryesisht janë preferuar vende me buxhet shumë të lartë. Cilat mund të kenë qenë të vende? Siç mund të jenë ishujt Fiji, deri në Bahamas, Maldive apo Seychelles. Do doja ta mbylli me një këshill për sa i përket pushimeve në kroçera. Kanë filluar besoj, ndoshta jo në masë, por kanë filluar të preferohen edhe nga shqiptarët. Me çfarë lloj shoqërie duhet të shkojmë në një pushim me kroçera? Kroçerat kanë nisur furishëm edhe në Shqipëri, ka dhe kroçera që kanë filluar ta vënë Shqipërinë në stopoveret e tyre, në ato pushimet, qoftë edhe 2 orë ose 3 orë për të eksploruar vendet rreth qarkportit. Shoqëria që duhet në këto kroçera varet shumë nga trendi që ka kroçera. Ka kroçera që janë të dedikuara për familjet. Ka kroçera që janë të dedikuara për senior, për moshën e tretë, ka kroçera që janë të dedikuara për të rinjt dhe në varësi të mënyrës se si kroçera është organizuar, ashtu duhet të jetë edhe grupi i që ju shoqëron ju në udhëtimin e radhës. Kryesisht kroçerat nga këndvështrimi im strikt personal, kroçerat janë më shumë familjare, prindrit me 2 fëmijë të kësaj natyre, mosha që ka aktivitet, ka mundësi të bëj aktivitet fizik, sepse kur je në kroçer, në momentin që ndalon në një port, duhet të lëvizësh që në këmbë që të jesh. Sepse në fakt është krijuar besoj ideja që kroçerat janë pak a shumë për moshën e tretë apo jo. Pra ato që ti i quan senior. Për mua është një perceptim disi i gabuar, sepse
Dhe është formuar ky perceptim për vetë faktin sepse ata që kanë ardhur në Shqipëri apo çka kemi parë ka qenë mosha e tretë, duke qenë se ata janë më të lirshëm, por shumë shpesh shikojmë edhe nga partnerët tanë që na ofrojnë kroçerat për shitje, shikojmë oferta të dedikuara për edhe për të rinj, por edhe për familje me mobilitet të mjaftueshëm për të lëvizur. Është e vërtet, në një kroçer nuk mund t'ikësh me një fëmijë 6 muaj sepse i detyruar ta mbash në krah në momentin që lëviz, por me fëmijë 5-6 vjeç e sipër është një udhëtim që duhet të provuar. Linja jote e preferuar me kroçer? Cila do të ishte? Fjordet. Pika ndalimit. Fjordet, zona e fjordeve, kryesisht në vizita duke u nisur nga Italia që shkojnë drejt fjordeve, e para dhe e dyta është nga zona e ishujve egzotik që përmendëm edhe pak më përpara, duke nisur nga Bahamasi që personalisht e kam në plan për vitin tjetër. Fjordet, më falenderoj shumë. Faleminderit. Edhe të uroj suksese gjithë mirë. Faleminderit gjithashtu.